nisim ditën sot duke folur për politikë. Më datë 3 prill, ditën e diel në Republikën Serbe zhvillohen zgjedhjet parlamentare dhe ato presidenciale. Ne në fakt kemi me interes të veçantë se kush do të ulet në atë parlament për të përfaqësuar zërin e shqiptarëve të përshëndetës. Kemi sot në një lidhje Skype zotin Shaip Kamberi, është deputet e njëkohë si kryetar i Partisë për Veprim Demokratik. Mirëmëngjes zot Kamberi, është kënaqësi që t'u kemi në këtë lidhje direkte. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zotë Kamberi, në fakt, shqiptarët kudo që ndodhen ju njohin qofër punën që ju keni bërë ndër vite, por gjithashtu edhe për fjalën tuaj shpeshherë në Parlamentin Serb, ku ju një nga ato momente veçanta do theksoja ka qenë ai që fjalën tuaj e mbyllët me himnin shqiptar. Ndërkohë jemi në një periudhë intense zgjedhjesh, sigurisht ju jeni duke bërë punën tuaj, duke dalë në terren, duke takuar shqiptarët në luginën e Prishtinës, por për këtë vit besoj interesi më i madh është që të kemi pjesëmarrje dhe të kemi votues të interesuar që vendosin për të drejtat e tyre. Cilat janë pritshmëritë e këtyre zgjedhjeve për ju? Po mirë, ne jemi duke bërë ato që thatë, duke takuar njerëz gjithkund, gjithka, për të bindur të dalin dhe të japim votën e vetë që të kemi përfaqësues në parlament. Pra, synimi jonë është që të arrijmë, të ruajmë nivelin e përfaqësimit që kemi pasur në legjislacionin që përfundoi, dhe kjo është 3 deputet. 3 mandate do të kemi. Zotë Kamberi, keni parë një interes të shtuar, po themi, nga ana e shqiptarëve në luginën e Prishtinës për qenë prezente në këto zgjedhje, për të vendosur një interes që ndoshta është më i shtuar se sa në 30 vitet e fundit? Po, mund të vërejtë, sepse thash që jemi duke vizituar çdo vendbanim në dy komunat e tona. Sot do të jemi në Medvej, një komunën më të largët që e kemi, ku ka më pak shqiptarë, por që pa tjetër duhet vizituar edhe ata dhe bindur edhe ata se përfaqësimi është më rëndësi, sepse atje ku janë hallet më të mëdha, ndoshta edhe nevoja përfaqësimit është më e madhe. Prandaj edhe po shpresojmë që këto takime të japin rezultat, se duke i takuar dhe i treguar rëndësinë e pjesëmarrjes në zgjedhje, të bindin pra që sa më shumë të jenë adit të gatshëm të japin votën e vet. Në fakt, zoti Kamberi, ju keni patur një tokë fjalësh si mesazh të fushatës tuaj, Prisheva, Bujanoci dhe Medvegja, ata shkojnë bashkë, na bashkojnë edhe ne. Mendoni se duhet ky bashkim për të plotësuar ende rrugëtimin që ju po bëni për të drejtat e shqiptarëve në luginën e Prishtinës? Çfarë duhet bërë ende? Cilat janë ato, po themi, mangësi që edhe vetë shqiptarët në këtë luginë ju u thon her pas here në këto ditë që keni ju takime me ta? Është shumë e rëndësishme për neve jetike që të arrijmë të ruajmë një bashkim politik të komunave tona. Ne nuk po arrijmë që të ndërtojmë mekanizma institucional që të bashkojë këto komuna, por për këtë arsye është më rëndësishme që bashkimi në aspektin politik, pra të jetë një komunitet politik që i përfshijë shqiptarët edhe të Prishtinës edhe të Bujanocit edhe të Medvegjës, sepse këtu është numri më i madh i shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Serbisë, i koncentruar dhe duke u angazhuar në kuadër të këtij bashkimi politik, ne të angazhohemi bashkë edhe për nivelin e të drejtave të cënuara, të cilat njerisht ky shtet për vite vite nuk po na njeh. Pra, pse vjen vetët i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor i cili pakicave nuk i njeh të drejtën e përdorimit simboleve kombëtare, nuk i njeh mënyrën e drejtë dhe të barabartë të integrimit në institucionet e shtetit, shkakton probleme të shumta në arsim, sidomos atë me mosnjohjen e diplomave të Kosovës. Nuk ka zhvillim ekonomik për shkak se rajoni mbahet në një gjendje të jashtëzakonshme dhe si i tillë nuk është të heqës për investitorët potencial. Pra janë probleme të shumta të cilat kërkojnë një bashkim sa më të madh të fuqisë tonë politike, e cila do të jetë më këmbgulse, më interesuar pra që këto probleme të zgjidhen përfundimisht. Zoti Kamberi, fryma juaj e bashkëpunimit në fakt lexohet edhe pse ju jeni të ndarë në dy koalicione që përfaqësoni shqiptarët në luginën e Prishtinës. Mendoni se po bëhet një punë e mirë nga të dyja palët për interesat në këtë rast vetëm të shqiptarit? Po shpresoj pra se nëse nuk kemi arritur të kemi një listë të përbashkët që do të ishte më unifikuese, që sfaku dy listat të jenë më të angazhuara, edhe me më tepër angazhim secila për veten e vet, të arrijmë të sigurojmë mandatet në mënyrë që pasi të fitohen mandatet të bashkohemi në një grup të përbashkët parlamentar i cili do të ketë objektivat e njëjta, sepse problemet si për ne si për listën tjetër janë të njëjta.
problemet me cilat kemi me i kërku me zgjidhjen të njëjta dhe po ashtu rivalin politik e kemi të njëjtë. Mm-hmm. Për shqiptarët, rivali esencial politik është Beogradu, zyrtar, ai i cili po mohon këtë, po i mohon këtë të drejta. Prandaj edhe do të ishte natyrshme që nëse jo tash spaku pas zgjedhjeve të kemi një bashkëpunim me listën tjetër. Zoti Gamberi, gjithashtu suksesi një fushate dhe suksesi këtyre zgjedhjeve mund të konsiderohet në bazë të numrit të pjesëmarrësve, shqiptarëve që shprehin vullnetin e lirë për të zgjedhur se kush do të ulet në parlament, apo gjithashtu dhe në numrin e deputetëve që ne do na përfaqësojnë në këtë rast në parlamentin serb. Cilat janë përçmimet tuaja? Është më rëndësi, sigurisht që është më rëndësi numri kur je kur ke pak mundësi të zgjedhësh, do thotë numri do të jetë 2 apo 3, do të jenë 3 apo 4, është me rëndësi, por natyrisht që sipas meje rëndësisë primare është niveli i përfaqësimit. Se çka janë në gjendje deputetët e ardhshëm të marrin mbi supet e veta për të paraqitur, sa do të jenë aktiv ata, me çfarë cilëtimi do të përfaqësojnë shqiptarët, pra mendoj se cilëtimi i përfaqësimit është si do ka përparësi në raport me numrin e përfaqësuesve. Por ju, zoti Gamberi, në momentin që ju uleni në parlamentin serb, cilat janë ato objektiva që janë primare për këtë mandat të dytë? Po, kur ke punë me një shtet, çfarë është Serbia, një shtet i cili mohon të drejtat e shqiptarëve, edhe pse ne në një periudhë 20 vjeçare kemi 3 marrëveshje të nënshkruara për të realizuar kërkesat e tona, objektivat mbeten të njëjta si të mandatit të kaluar, sepse ne nuk kemi bërë ndonjë përparim të dukshëm. Përveç një fakti që gjatë këtij viti Ministria vërtet Ministria e Arsimit e Republikës Serbisë ka lejuar përdorimin e 59 teksteve që do të na vinë nga Shqipëria. Kjo është një hap i parë, një hap i rëndësishëm, por megjithatë është vetëm një hap që duhet të pasojë edhe në realizimin e kërkesave të tjera në aspektin e përfaqësimit tonë të barabartë në institucionet e shtetit, në eliminimin e problemit të posnjohjes së diplomave, në më shumë zhvillim ekonomik dhe krijim të vendeve të punës. Këto janë objektivat elementare të cilat në presin në legislacionin e ri. Zoti Gamberi, ne kemi kuptuar në fakt me vitet dhe me veprat që është e vërteta që Serbia nuk i respekton pakicat. Por ndërkohë, shpeshherë në ligjërimin tuaj kemi dëgjuar që flisni gjithmonë për një frym të re të Ballkanit. Një Ballkan i ri, një kulturë e re, kjo e favorizon shqiptarin e Luginës Preshevës edhe me punën që është bërë ndër vite nga ju. Po, një Ballkan i pahegemon, një Ballkan i cili ndërton standardet unike të respektimit të drejtave të pakicave. Kam përmendur në parlamentin e Serbisë dy raste që do të kisha veçuar, është çështja e përdorimit të simboleve kombëtare, e cila me ligje është rregulluar edhe në Maltëzi, edhe në Maqedoni, e sidomos në Kosovë. Serbia mbetet i vetmi vend pra që me ligj ndalon pakicat. Dhe shtrohet kjo që tash duhet këto vende të marrin praktikën e Serbisë, apo duhet Serbia të marrë praktikën e vendeve për rreth të cilat krijojnë më shumë hapësirë jetë duke njohur identitetin e pakicave të veta. Pra, Ballkani i ri do duhet të ishte një Ballkan i cili respekton barabartësisht të drejtat e komuniteteve, ku gjithkund dhe barabart do të ketë zhvillim të njëjtë ekonomik, dhe një Ballkan i cili nuk do të ishte siki tradicionali, që jemi mësuar që në gjithë historisë të ketë një hegemon nga i cili friksohet gjithë fëmijët e vet. Dhe ajo që unë kam kritikuar është aspirata politike serbe, cila shprehet në parullën bota serbe, që nënkupton aspirat të re për hegemonitë Serbisë në Ballkan, sepse synohet nxitja e dominimit serb në të gjitha ato hapësira ku jetojnë serbët. E kjo është Kosova, kjo është Mali i Zi, një pjesë Maqedoni, Kroatia dhe sidomos Bosna, që është një aspirat e cila mund të destabilizojë Ballkanin. Zoti Gamberi, një pyetje të fundit, duke qenë se gjithashtu keni përmendur që kjo situatë gjeopolitike në Europë, e cila po themi ka drejtuar jo vetëm urat politik, por edhe ekonomik për shtetet përkatëse, ndryshon edhe pozicionimin e Serbisë në kuadër të drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Mund kemi një klimë të mirë? Unë pres që Serbia përfundimisht duhet të orientohet, sepse ajo akoma ekuilibron
me ato 2-3 karikat e veta, me Pekinin, me Moskën, me Bruxellin dhe Washingtonin, faktikisht 4 i ka. E tash është koha dhe kjo e Ukrainës që do të detyroj Serbinë të orientohet dhe duke pasur parasysh objektivat, jo strategjike të këtij shteti, pavarësisht se në shumicë të madhe Serbia është rusofile, pavarësisht nostalgjive historike, ajo dhe duhet të orientohet drejt Bashkimit Evropian, dhe këtu më shoh një shans tonë, sepse nëse orientohet, ajo dhe duhet të përshpejtoj procesin e integrimit. Dhe në kuadër të procesit të përshpejtimit procesit të integrimit, dhe duhet të realizohet edhe çështjen e pakicave, cila është një ndër kapitujt esencial të sundimit ligjit dhe faktikisht mbrojtjes të drejtave të njerëzit, mbrojtjes të drejtave të pakicave. E qartë, zoti Gamberi, ju falenderojmë për kohën dhe mendimin tuaj dhe që gjithët kohën i periudhë kaq intensive fushate për në bashkuar në 7-5. Zgjedhjet të mbarë dhe u bëftë më e mira për shqiptarët e Luginës Preshevës. Ju faleminderit, ishte kënaqësi për mua.